Flamuri që valoj një dit mbi kupolën e Kongresit Amerikan si ky këtu, ju dhurua veprimtarit shqiptaro-amerikan Harry Bajraktari. We will protect it going forward, and it will be in our family for generations to come. Again, thank you, and God bless all of you. Me nismën e kryetarit të Komisionit për çështjet e jashtme, ligjvënësit Elliot Engel, u ndërua familje e Zotit Bajraktari me një deklarat që do truhet në regjistrin e Kongresit Amerikan, aty ku mbahen gjithë dokumentet për debatet dhe vendimet e Kongresit. Thank you, my dear friend. Thank you. Kënderim u bë me rastin e 50 vjetorit të ardhjes dhe kontributit të tyre në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ishte shkurti i vitit 1969, kur familja Bajraktari la fshatin Vranos të Pejës për të ndjekur ëndrën amerikane të cilën e realizuan me punë. When you look at the Bajraktari family, kur e shikon familjen Bajraktari, krej çfarë mund të thuash është Zoti e bekoft Amerikën. Prandaj janë mbështetës i emigrantëve që vinë në SBA, sepse ata ndërtojnë vendin. Harry Bajraktari është i mazhi i rëndësisë së emigrantëve dhe kontributit që ata japin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndonse rrethanat e tij kanë ndryshuar, Zoti Bajraktari ende kujton sfidat e fillimit. For 15 years, she did cleaning. My mom didn't speak. Për 15 vite, nëna ime ishte pastruese. Ajo nuk dinte shkrim dhe lexim në gjuhën angleze. Mësoi si të shkonte në punë me metro. Duhet të mbante familjen. Dëshironte të ndryshonte jetën tonë. Jemi të bekuar, sepse kur kujtoj të kaluara në Kosovë, ishim shumë të varfër. Nuk ishim ushqime të mjaftueshme, por pastaj erdhëm në këtë rrugtim të mrekullueshëm. Edhe pse larg, Zoti Bajraktari nuk e harron vendin të cilin e la dekada më parë. Ai është angazhuar vazhdimisht për çështjen e Kosovës dhe gjithmonë ka gjetur mbështetjen e mikut të shqiptarëve Elliot Engel. Për 30 vite punova në shumë çështje, por knatësin më të madhe ndjej për lirinë e Kosovës dhe hyrjen e Shqipërisë në NATO. Harry ishte me mua në çdo hap. Ai më ka mësuar gjithçka që di, që kur erdhe në zyrën time në vitin 1989 dhe më tha se dëshiron të flasë me mua për Kosovën, duke më treguar gjithçka. Veprimtari Bajraktari tha se në atë kohë dukej e pamundur liria dhe pavarësia e Kosovës. Jemi Amerikan krenar, jemi Shqiptar krenar, dhe jemi me shumë fat që kemi parë ndryshime pozitive në vendlindje, në 30 vitet e fundit. Të mendoj atëherë se Kosova do të bëhe shtet i lirë dhe i pavarur, dhe se Shqipëria do të ishte pjesë e NATO-s, të kujtonim për të shmendur. Por kjo nuk i zmbrapsi ata që punuan për lirinë e Kosovës. Më kujtohet historia kur një vit serbët më refuzuan hyrje në Kosovë. Shkova pa vizë për të provuar nëse do të më lejonin të hyja. Nuk më lejuan. Pastaj organizova një konferencë shtypi. Aty pa ta thënë se sot po mundohem të hyj në Kosovë, por Miloševiqi nuk po më lejon. Por dua t'i them atij diçka. Një dit, ne do të jemi në Kosovën e lirë dhe të pavarur, dhe nuk do t'a lejojmë atë të hyj brenda. Dhe ashtu doli. Nderimi që Kongresi i bëri veprimtarit shqiptar është nder për mbar kombin, than ambasadoret e Kosovës dhe Shqipërisë, të cilat morën pjesë në ceremoni. Në një kohë kur nuk ka pasur ambasadë Kosova fare, në një kohë kur Kosova nuk ka mundur të gjendet as në hartë në Washington, kanë qenë shqiptaro-amerikanët si Harry Bajraktari dhe familja e tij që kanë folur për ne, kanë ngritur zërin për ne dhe kanë ndërtuar miqësi, siç e pam edhe miqësinë mes kongresmenit Engel dhe Harry Bajraktari, të cilat në fund nuk kanë qenë në funksion
të familjes bajraktari, por kanë qenë në funksion të Kosovës dhe në funksion të çështjes shqiptare në përgjithësi. Këtu jemi në godinën e Kongresit Amerikan, ku është një simbol i demokracisë dhe i lirisë për një numër të madh vendesh dhe popujsh në botë. Çfarë më bën tepër krenar sot është se sa herë u përmend fjala shqiptar dhe se sa shumë u fol për një familje që ka filluar nga fillimi dhe ka arritur që jo vetëm të mbaj familjen e tij, por të jap kaq shumë për Shqipërinë, për çështjet shqiptare, për komunitetin shqiptar. Lobimi i Harry Bajraktarit për çështjen shqiptare vazhdon edhe sot. Ai veç biznesit të pasurive të patundshme në Amerikë, ka investuar edhe në Kosovë, duke krijuar mundësi punësimi për qytetarët. Për Zërin e Amerikës, Burim Gojuli, Washington.